Video skandali ku tredje ngacmojnë seksualisht një vajzë pandjenja në QSUT një vit më parë ka shokuar opinionin publik, si dhe kanë nxitur reagimet e figurave të njohura politike në vend. Erjon Braçi, deputeti Partisë Socialiste, nëpërmjet një statusi në rrjetin e tij social, ka kërkuar që të ndryshojnë masat e sigurisë në spitale. Braçi shkruan se kam qenë vetë shtruar në spitale publike në një kohë tjetër dhe nga pasdita deri në mëngjes aty hynte dilte kushdo, jo në korridore, por deri në dhoma, në çdo orë dhe pa i penguar kërkush. Të shtunën e të dielën pastaj ishte tërësisht han. Kompanitë e sigurisë kontraktuara, ky është regjim që na kanë lënë nën kontrata, ruajtje nga privatët, ose të bëjnë detyrën në zbatim të një regjimi tërësisht kufizues, ose të shporren për të gjetur një mundësi tjetër për sigurinë në spitale. Ndërkohë Arben Ristani, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, gjithashtu ka shkruar në Facebook: "Shumë reagime dhe sensibilitet ka shkaktuar në Facebook filmimi ku tre djem ngacmojnë seksualisht një vajzë pandjenja brenda ambienteve të QSUT-s. Është thjesht një rast i shkaktuar nga trim vulgar të papërgjeshëm? A ka lidhje rasti me mënyrën se si menaxhojnë spitalet tek ne, apo me përgjeshmërinë që kanë administratorët publik të rilindjes sot? Vështirë të besojnë dokush se është rastësi, sepse spitalet kanë rilindur." Tritan Show gjithashtu ka shprehur indignatën e vet mes Facebookut, ku shkruan se QSUT në vite ka qenë dhe mbetet qendër e intelektualizmit, kërkimit shkencor e devocionit ndaj të smurve. Unë kërkoj e inkurajoj të gjitha organet përkatëse për një hetim sa më të shpejtë e objektiv për zbardhjen e të vërtetës, dënimin e përgjegjësve, kushdo e kudo qofshin ata.